Të nderuar miq, jemi këtu në studio dhe tani do të flasim në lidhje me vlerat dhe traditat shqiptare. Sigurisht që në një shoqëri ruajtja e vlerave dhe traditave si folklorike, muzik, valla është shumë e rëndësishme, po ashtu edhe kultivimi i tyre. Ka njerëz të cilët merren me atë gjë gjatë gjithë kohës, punojnë në këtë aspekt, që vetëm e vetëm të ruajnë traditat, mirë po edhe të njëjtën kohë të shfaqin diçka të bukur para publikut. Një i tillë që punon në këtë aspekt është edhe zotri Fadil Zeneli me ansamblin Emin Duraku, të cilët kanë tashmë 69 vite në skenë, 69 vite këngë, valle, punë të palotshme, dhe sigurisht këtë do e kurorzojnë me një manifestim për të cilin do të bisedojmë sot këtu në studion e emisionit Pastel. Ndaj kam dërin që para jush të prezentoj zotri Fadil Zeneli, cili është në studio me mua, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi, pastaj kemi Suera Bunjakun, valltare në Emin Durak, mirë se erdhët. Dhe kemi Avni Zenelin, pashtu valltar, mirë se erdhët. Do të bisedojmë në lidhje me shumë çka sot. Do të bisedojmë në lidhje me ansamblin, mirë po, fillimisht dua të them që faleminderit që keni ndarë kohë, veni këtu në studio, e di që jeni duke u marrë me organizimin dhe sigurisht kërkon dhe thit shumë energji nga ana juaj. Edhe njëherë falenderoj shumë për ftesën, që sa do këdo pak këti shpalosim për mes shtëpis juaj, televizionit 21, aktivitetet tona, sukseset tona, punën tonë që kemi bërë dhe tash, punën që bojbojmë tash, por edhe një punë që na pason në të armën, kuptohet. Atëherë të kalojmë nga fillimi, nga themelimi i ansamblit Emin Duraku, 69 vite. Na të regoni diçka që kur u themelua, se ishin fillimet, a ishin të vështira, diçka në lidhje me historikun, kemi siguruar edhe fotografit cilat dojë që faqim në ekran. Shumë mirë dhe the në fillim, ansambli Emin Duraku 69 vite në skena, kështu që Emin Duraku është themeluar ende pa lindur unë, dhe se... Por, me atë që kam dëgjuar prej më të vjetërve dhe atë që ka kemi lezuar, Emin Duraku, iniciativa për të themelu një ansambl shqiptar në Republikën e Maqedonisë është marrë, është ndërmarrë në vitin 1927, si iniciativ, nga disa entuziastësh, të cilët kanë dashur përmes hapjes të këti ansambli të ashtu si që ka dhe obligim qdo ansambl, qdo shoqëri kulturo-artistike të fillimisht të bën emancipimin, edukimin e të rinjve, edhe pastaj kuptohet hecjen edhe promovimin ose prezentimin ku do që paraqitet nevoja kulturës tonë në shqiptare, ose në përgjithësi folklorit tonë. Sepse gjithë e dim, kemi mësu, kemi lezu se fjala folklor, rri edhe prej fjales latine, ko është ndarë në dy pjesë, folk dhe lori, njëra në përkëthimin, bukfajl do në tëtë krimtari, kusi lori do në tëtë popolore, do më thonë krimtari popolore. Ajo krimtari popolore u themelua iniciativa unë tërmarë vitin 1927 dhe për të zyrtarizu në vitin 1928, pra vitin 2018, tash edhe një vit që në kanë gjelë, Emin Duraku do të festonë 70 vjetorin e themelimit të ti. Pra, do të bazojme prej datës kur zyrtarisht është registru dhe është themelu Emin Duraku. Pra, si kryetar i par i ansamblit Emin Duraku, me një iniciativë ashtu përmenda nga shumë letrarë, shumë njerës të cilët janë marë me letërsia dhe me shumë degë të tjera të arsimit, Abdullah Presheva ka qenë kryetari i parë vitin 1928 deri në vitin 1928-1953. Për të vazhdu pastaj shumë kryetarë të tjerë, deri tash dikun 16-17 kryetarë janë në ndru. A që ka du të theksoj se Emin Duraku në vitet e kaluara, viteve 20-a, të them 50-e dhe andej, ka pas disa prezentime në ish Republikën e Jugoslavisë, atërshme, në disa koncerte, bile 3 vite me radhë, vitet 51, dhe në vitin 51, 1951, Emin Duraku ka marrë 3 vite me radhë në pjesë në Opati, në Kroaci, ku atje ka pas shumë shtete, pjesë marse, dhe përmes Emin Durakut ka mbatë, dhe më tonë,
kam botë një orë se në Maqedoni ka shumë shqiptar të cilët kanë vlera dhe kanë autoktoni të vendit ku jetojnë. Ju keni qenë shumë i ri kur jeni kyçur në ansambël. Besoj që në fillim si kur valtar dhe pastaj duke kaluar edhe në për sfera të ndryshme të ansamblit. Na tregoni si ka qenë udhëtimi juaj në Emin Durak që nga fillimet tuaja. Unë në Emin Durak jam prej vitit, më kujtohet kur organizova një koncert 57 vite në skejnë ishte. Në më thonë që dikun tash kremtojmë 69 vite, dikun 12 vite jam në Emin Durak. Ma herët kam qenë në ansamblin e Palikuqit, dikun 18 vite si valtar një herit, pastaj si një herë vazhdova si udhëheqës i grupeve të dyta, jo vetëm në vendin ku ne ushtrojshim në shkollën kongresi i manastirit, ose shkolla Dame e Grujevi, i atërshëm sot, i shkolla Adem Jashari, i soqëm ose 7 marsi, por unë, si entuziast, si një dashamir, ose i dashuruar pas valës, unë fillova të punoj edhe në vërë shumë shkolla të komunës Qajirit, në gjitha shkolla, të atuajse, dhe në gjitha shkolla të rëthinës Shkupit. Sigur që është Araqina, Hasanbegu, sigur që është Studenishani, në Kondov, në Saraj, gjitha këto vende i kumë vizitu, i kumë shëtit, do thëmë vizitu me pun të palodhshme të atërshme kuptohet edhe, sot e kam atë telan që të punoj atë vullnet, por e themë se kanë kaluar, ja zakoni shumë njerës, shumë të reja, shumë të rinë, shumë generata që kanë kaluar, që unë kam mësu atë të rinë që sot e kësoj dite, ende vazhdoj të kultivoj, ende vazhdoj të prodhoj, Generata kuptohet me ndihmën e asistentëve që i kam në ansambël. Kemi këtu edhe dy valtarë, unë dua të kaloj pak edhe deri te ata. Fillimisht te Suera, pasi që është femër dhe do japim për parësi. Suera, na trego pak në lidhje me eksperiencën tënde si valtare në Emin Durak, që kur ke filluar të merresh me vallëzim dhe sa të pëlqen, kalosh kohën e lirë, një pjesë të kohës tënde në fakt në këtë ansambël. Unë kam filluar që 7 vite të mirëm me valle. Në fakt isha në fillimet e mija, u shtrojshë tek shkolla 25 maji në Hasanbeg, pas taj kalova në salën e Emin Durakut, në Shkup, që gjindet. Ishte shumë knatësi. Atëher isha më e vogël dhe kisha shumë dëshirë të mirësha me valle, gjdo ku ja përkushtojshë vetëm valles dhe në shpi valzojshë, gjdo ku në të kushkojshë vetëm valzojshë, por është me të vërtet knatësi e madhe t'jesh pjese valles, këngës dhe traditave, pasi që ne, po të mos mireme, ne, rinia, kush do të miret me valle? Edhe sigurisht që për pos valzimi dhe knacis që t'jep për dërsa je në ansambël, po ashtu shoqërohesh edhe me të tjerët. A ke menduar ti ndonjëherë ta lësh valzimin atë kohë deri te maja edhe thua që po e lë dhe pastaj përsëri të ndryshosh mendjen, ndoshta për shkak të shoqërisë, për shkak të gjërave tjera? Mua asnjëherë s'më ka ndodhur ajo. Unë gjithmonë e kam dashur vallën dhe do ta dua gjithmonë, pasi që çdo herë që të mirësh me vallë, ajo është vetëm të shtohet kënaqësia dhe dëshira të mirësh sa më shumë. Pashtu kemi edhe Avnion. Dua ta pyes, atë është imponuar kjo pjesa e valzimit nga babai, apo me vetë dëshirë ke filluar të merresh me valle, sepse sigurisht që kur ke qenë i vogël, të kesh babain koreograf, valtar, të merë edhe disi, edhe ty besoj që të ka ngrete ajo pjesë. Unë kur kam fillu me valzim, kam qenë shumë i vogël, klasat 3, 2, nuk më kujtohet sakë, që 13 vite, edhe nuk ka qenë imponim, po normal, para se më kysh në ansambël, i kam pa ato gjeneratat e vjetra, qysh kur valzonin, kur mbledhshin, edhe më ka pëlqy edhe në fakt, më ka pyt, babi, a do më kysh, edhe unë u kysha, jo me imponim, edhe kam vazhdu, pa ndër prejrë. Cilat janë disa nga gjerat më kujtimet më të bukura që gjithmonë do i kujtosh nga ansambli? Po,
tash kam kalu shumë. Do shta shëtitje që i bëni në vendet ndryshme të botës? Kemi kalu qaste shumë të mira, shumë festivale, me vequ, do shta nuk dis. Do ishte fështira. Fështir, po. Avni ju, më falë, Rina, për ndryshë është edhe udhëheqës i grupëve të fëmijëve, ju ushtronë djemë, për ndryshë, do shta ke pregatit edhe pytje për grupët e, për punën që kemi sistemuar në ansambl, por sa për njoftim sa avni ju punon edhe me grupët e fëmijëve. E ka marrë me të vërtet seriosisht këtë punë? Mendoj se po. E ka trashëguar. Po. Na treguat lidhje me fillimet e ansamblit, tani të fokusohemi të etashmja. Na tregoni me sa antar i numëron për momentin ansambli juaj, dhe në qëfar grupe është ndarë? Unë, kur them numërin e antarëve në ansamblit e Minduraku, e them me një numër të cilët janë krye këput antarë, të cilët janë të regullt, janë të regullt me mbin 90% në prova që i kemi të caktuar nga 2-3 prova në javë, dhe ata, ai numër që i ne i kemi në ansamblin Minduraku, të gjithë nga grupë moshat më të reja dhe grupi i parë që janë edhe Sojera dhe Avniu dhe gjithë shokët e shoqëtet e tyre, mund të vazhdojnë, grupi më i vogël mund të vazhdojnë dikun 4-5 koreografi, pas e grupi mesëm 7-8 koreografi, dhe në 10 koreografi mund t'i vazhdojnë në çdo moment, dhe kuptohet grupi i parë, ndoshta kur do të na ndëgjojnë edhe ansamblet profesionale që antarë ose drejtore, se pa më pra që mirën në ansamblet profesionale që marrin roga në Prishtinë dhe në Tiranë, dhe kur do t'a them si në repertorin e ansamblit e Minduraku kemi 15 koreografi që në çdo moment mund të vazhdojnë, janë të punuara, janë të ushtruara, mënyrën më të mirë, më të fuqishme që mund të prezentohet një koreografi. Edhe gjithë ata që miren me ansamble, mund të kuptojnë se çka do në të thotë në repertoar të kishë 15 koreografi. Këtu do të ndërlidhëm të ashtë numri. Ndëkun, numri antarëve të ansamblit e Minduraku, e them, vetëm të valtarëve, sildet, ndëkun 100-120. Kur, numri zbret nërë 100, atër të lojtë mërzitem. Dhe minjerë marë angazhim që shkojnë për shkolla, në përvendet ndryshme, që të ngrumbulloj të rinj. Sepse, sot është një betej, po betejojmë ne që mirëme me ansamble, përshka këse është arë një kohë të them moderne e internetit, e shëtitjes të them në për vendet ndryshme që janë ma moderne, se sa të vishin me veshë komtare në moment dhe të prezentohet ajo që është më e mire e kombit tonë. Kultura, arti, tradita. E kështu që, kërë e them, po bëjmë betej, sepse rinia sot nuk është shumë interesuar që të kyqet në ansamblet, mirët me valzim. Besoni se unë kërë i vizitoj, më herët kërë vizitoj isha shkolla, në sonë miren gjatë vite, dekada miren me valë dhe me valzim dhe me koreografi. Dhe vizitoj isha një shkollë, për një shkollë e në zirë shadi, po 103 që ishë interesuar për më kyqë në ansamblet. Besoni se tash në gjitha shkollat e komunës Qajirit, janë dikun 7, të themi, që i vizitoj, gjdo vit, klas për klas e shkoj. Më haroa këta potencoj se në 100 antarë për një shkollat që janë paracit me një letër, nuk kemi shkuna për klasa. Por vetëm një letër kemi në gjithë në hyrje të shkollës. Tash vizitojmë gjdo klas, them, 7 klasa, gjdo klas, klas për klas, vizitojmë ka 2-3 minuta, mos të marim kohë shumë prej mësimit dhe të regojmë pëse është mirë të mirë në ansambël, pikat shkurtra, vizat shkurtra, edhe interesimi gjithë atyre trive prej 7 shkollave që vizitoj gjithdo klas, dikon është 20-50, prej 7-8 shkolla, a maherët tash prej një letre, 100 antarë janë paracit. Atë e them se ne po bojmë tash luft, po bojmë luft që sa do kudo rinis, tja, fusim mendje se kjo është më e mirë a jonë, edhe është mirë të mirën me këtë aktivitet. Ka shumë dobi, mire në të rritë e ansamblit e Minduraku që ne punojmë shumë, ushtrojmë shumë në përprova, e kanë dobin se pikë spari kanë kondicion për gjithë shka. Pamja fizike, gjitha japin pare në për fitnese, s'kanë nevojtë shkojnë fitnesa, sepse këtu e kanë fitnesin më të mirë, sepse
Në rrasë e ne i valzojmë, mësojmë 5-6 koreografi për momentin, po ta mbrenda një viti, ose dy viteve, gjdo koreografi e ka që prejkë në do një muskuj të ri. Atë e them se dobit janë të shumë të atmire me këtë aktivitet. Pastaj, a dobija tjetër që jeti artist me plot kuptimin e fjalës, nuk je njëri i thjesht, vajzë e thjesht ose djali i thjesht, por ti artist në rrasë mirësh me valzim, sepse prezenton kulturën tonë për festivale, në për festivale ndërkombëtare, mbarkombëtare, në për koncerte ndryshme, edhe mendoj se tash pak sa i prekëm to pika që ndoshta do t'i sensibilizojmë, tri që sa do kudo, mendoj ndryshe, ose pse jo prindërit e tyre, mendoj ndryshe se me të vërtet duhet kyqe në për ansamble, se ka shumë dobi. Po ka shumë dobi, edhe është bukur kur e shfrytëzon një pjesë të kohës të merresh me ndonjë aktivitet, i përmendet edhe arsyet se pse është mirë të kyqen të rinj, dhe e di që nuk i bën as pak problem përgjatë mësimeve, po për këtë do na e dëshmojnë edhe Suera dhe Arniu, cilët janë këtu. Sa ju kanë lënë anash me studime, me mësime, pjesëmarrja juaj në ansambël? Gjithmonë kam pasur kohë për valle, për shkollë, për fakultet tashmë. Gjithmonë kam pasur kohë. Ajo është me dëshirë. Çdo gjë arrihet me dashuri, me dëshirë, me punë. Në qoftë se punon, në qoftë se e menaxhon kohën, normal, nuk do të ngelesh anash asnjëherë. Kjo është vetëm si arsye tim për të gjithë. Që nuk dojnë të mirë në me bërë. E vërtet. Po, tash, une jam edhe student në vitin e 4 në drejtimin gjuhën angleze. Po, problem kursu më ka bënë, sepse nuk kam humbë asë një vit. Më thonë, kam kalu gjitha vitet, tash viti 4 dalë. Edhe kursu më ka bënë problem. Ose në shkollë, ku më po shkollë për gjithë shka. Edhe për mësim. Është të vërtet, sepse shumica e të rinjve jemi dëshmitarë në këtë kohë ku celulari është shoku më i ngushtë, jo libri tashmë, po edhe shfrytëzohet duke shkuar në për kafene. Unë besoj që kur dëshiron të ndash kohën dhe ta planifikosh mënyrë dur, gjenë kohë për gjithë shka, si që keni gjetur edhe ju, mirë po edhe valtarët të tjerë, jo vetëm në Emin Durak, mirë po edhe në vendet të tjera. E tash duat prek pak një tem tjetër. E di që kohës fundit ka shumë, janë duke u hapur ansamble të reja shoqëri kulturo-artistike, sepse jo të gjitha kanë edhe orkestër. Cili është mendimi juaj në lidhje me këtë aspekt? Pyetje me vend. Në rrasë se flasim nga aspekti, që tash nuk do duhet që edhe të ketë shkuptohem nga të them personat ndryshum të cilët mund të ketë shkuptohen, por unë do të them atë që ka i mendoj, sepse fundit unë mirem atë që e përmenda pak ma herë, të 35 vite, vitin e arshëm, unë mirem me koreografi, me valzime, 35 vite, unë të pandërprerë, që ka dikush ndoshta ka 15 vite, 20 vite, por me sposh ka pas pauzat ndryshme, 35 vite pa asë një javë pushim, pa asë një javë, jo muj, pushim, i kam në korizin tim në përvojës, eksperiences me koreografi dhe valzim. Qka du të them? Në pas kësoj eksperiences, tam, hapja ansambleve, qoqërive kulturarëstike të reja, nga njëna onë mund të t'inglonë si pun e dobishme dhe e mirë. Por, në pas për eksperiences tim dhe përvojës tim, unë mendoj se është aj që thot që është mirë të hapën shumë ansamble në një vend, në një vend të ngusht, unë me dojë së është një demagogji, sepse gjithë ata të cilët dëshirojnë të shprejnë atributet e tyre, kualitetin e tyre, eksperiencen ose përvojnë e tyre, i kanë umbrellat këtu në Shkup, po flasë për Shkupin, unë tash, mos ke shkuptohen, për Shkupin, umbrella është Emin Durako, gjithë ansambleve, umbrella mund tjetë edhe Ivi Palikuqi, që është hapë park ma vonë, po i ka 20 vite, Emin Durako 70, Ivi atë 20, gjitha ansamblet tash janë hapur, një vit, dy vit, tre vit, pes vite e fundit, të them, jo që janë hapur që të dëmtojnë diqka, por unë mendoj se është në dëmtim kulturës në përgjithësi. E tregova sepse,
Në aspektin e pak ma herë të regove se sa shkolla vizitoj dhe sa ka rinim. Në rase ata 20-50 të interesum që kanë ngejnë për gjitha shkollave, në rase ndahen në 7 ansamble, sa do të ngejnë? Nga 5 veta, 10 veta, nga 3, dhe të shkojnë në për ansamble. Ose nga nga tjetër, ne dim se ansamblet edhe çdo aktivitet tjetër, por tash po flasim kryeput për ansamblet, për shoqërit kulturore artistike, nuk mund të ekzistojnë pa mjete financiare. Edhe atë çka e marrim ne tash, edhe viteve të fundit, nuk është që të kritikohet, por nuk është edhe mjaftuesh. Edhe tash, buxhetit të them i shoqërive kulturore artistike që ndahet në Ministri i Kulturës përmes qytetit Shkupit e kështu me radhë, e ka një buxhet i cili është i caktuar për shqiptarët kaç përqindje është. E tash, në rasemi në Duraku, këtu është i Palikuçi, ka dhe shoqëni tjetër që është më e vjetër, e këshin marrë një buxhet të cilët do t'i takojshin në bazë përqindjes, atëherë sigurisht do të kishte shumë më shumë të them dobi si ansambël, e jo ato mjetet të shpërndahen në 10 vende të them. Por, edhe ata që kanë hapë ansamblet të reja, ata kanë mund të gjenë gjuhën e përbashkët në ansamblet amë, për ku edhe kanë dalë, që të atribojnë, të kontribojnë, për mes, tash pak ma herët, umbrellave, që ka do në të fjalla umbrella, është mburoj e gjithë atyre që miren me aktivitet. Po, si që nërën bashkëpunimi juaj, jo vetëm e këto ansamblet të reja, mirë po edhe me ansamblet tjera në Maqedoni? Mendoj se bashkëpunimi mes ansambleve në përgjithësi nuk është i keq. Ka bashkëpunim, shifët ka, por e ka se cili ansambl, e ka vijën e vetë, shoqërisë, edhe me atë vijë miren. Por, ju baj, ja kështu një të falja të them, një përshëndetje gjithë atyre të rinjve, që mos miren me thashe thonës e muhabetet Facebookut, por një të përvelin kratë një të punojnë. Në prova, në duhet punë, ata shumë mirë e dinë. Pra, e kam fjallën, të respektojnë matë vjetrit. Jo, për mes, të them, xx situatave të ndryshme, kinë se po provokojnë, besoni se mu nuk më intereson asë një ansambull shqiptar tjetër përveç e Mindurakut. E them shtu publikisht, e shofë punën e Mindurakut, t'jem mëj miri se të gjithë tjetë. Ashtu punoj tjetë, në punojnë t'jem matë mirë se Mindurakut. Mendoj se tu do të arrit një konkurencë, një gjelozi pozitive që të arrit ajo shka është më e dobishmja, pra të fitohet konkurencë në aspektin e përgjithshëm global të kulturës shqiptare. Sigurisht që konkurenca e bën edhe e ka të mirën e saj, sepse gjithë kush mundohet që të bëjë diçka të bukur dhe pastaj në fund publiku fiton me gjëra të bukura. Do të lidhem, Rina, tremenda, 35 vite kam eksperiencë, letë mendojnë ata sa vite vetë i kam prej se kanë linë. Dhe të vinit marrin këshilla do t'ju japë, sigurisht. Besoni me, e them, me një energji jashtë zakonisht pozitive. Po, se jo. Pasi që ju pyta në lidhja me bashkëpunimin tuaj me ansamblet këtu në vendet, di që keni bashkëpunim me ansamblet në përvendet tjera të botës. Na tregoni pak gjatë këtyre viteve ku keni udhëtuar në disa vendet të larta dhe në lidhja me çmimet të cilat keni fituar. E vërtet është se ansamblet me Durakut, unë e drejtoj ansamblet me Durakut, dikun prej thash prej 57 vite kur ka pasim ose diku 69 12 vite, por këto 12 vite Emindrakun në përgjithësi ka pasim diku afro 400 paraqitjeve, pjesëmarrje. Kur e them 400 pjesëmarrje, ato nuk do me thonë se kemi qenë në Turqi në ndonjë festival 10 ditë dhe e numëroj si 10 ditë, por vetëm si një aktivitet e përmendi atë. Pra, ka pas shumë aktivitete dhe kemi shumë, sot e kësoj dite kemi shumë aktivitete. Pra, gjdo vit, 30-20 sillet numri i aktiviteteve të ansamblit e Mindurakut. Këtu nuk mungojnë paraqitjet, manifestimet, festivalet ndërkombëtare që i kemi. Gjdo vit nga 2-3 festivalet ndërkombëtare i kemi. Minimum 2. Pastaj kemi festivalet mbarkombëtare që marrën pjesë edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Kemi manifestimet të ndryshme këtu, ndryshme këtu në mrenda për mrenda teritorit tonë në Maqedoni. Edhe kështu që për gjithë këtë duhet një sakrificë. Qka do në thotë fjalla sakrificë? Du të lënsh vetën keq për me bo mirë tjetër konë. Vetën, familjen, gjithë qka duhet me lënë keq. Me lënë keq për me bo mirë atë që ke zotu se do të zotojsh. Konkretisht për ansamblin e kam fjallë. Kështu që është sakrificë sepse
Nëse në rast se më herët kornat kur ansamblet kanë ekzistuar dhe kanë punuar, sikur që kam qenë unë balltar, më herët atëherë ka qenë ndoshta më lehtë në aspektin, sepse një print ka punuar, gjithë tjerët kanë bërë aktivitete, shëtitje dhe kështu me radhë. Sot besoni se duhet çdo njëri me punu. Edhe tash sakrificë është në rast se ti e le punën tonë keq, për të shkuar në provë ose në për festivale. Ajo është. Edhe domethënë sakrificë ajo çka e përmenda, por sukseset e ansamblit të Mindurak, sukseset e ansamblit ton janë jashtëzakonisht të shumë, shumë fishtat. Në numër nuk u mor ndonjë të bëj një elaborim, por në përgjithësi unë mendoj se në çdo vit kemi nga 2 deri në 3 vende çmime të para. Kemi koreografi në 10 festivalet e fundit, lirisht do të mund të them në Kosovë dhe Shqipëri kemi marrë çmim koreografia më e mirë. 10 festivalet e fundit në Kosovë dhe Shqipëri. Në Tropoj do ta përmendit çmimin e parë vjet që e morëm. Vjet ishte? Po. 33 ansamblin nga gjithë trojet shqiptare. 33 ansamblin. Jo që koreografia më e mirë aty, por çmimi i parë morëm ne. U zgjodha aty Gjeneta Valtarja më e mirë e festivalit. Ajo do në tregon shumë, sepse aty ki valtar nga shumë zonat Shqipërisë, Kosovës dhe Macedonisë. Zgjidhët Gjeneta Valtarja më e mirë. U zgjodh Avniu, valtari më i mirë i festivalit. Në Gjilan, e kështu me radhë, do më tonë, në Obiliq, Vitik, to këtë kemi pas çmimet para. Në Prizrenë, Prishtinë, gjitha këto vendet tjera kemi pas për pos, çmimet e tjera kemi pas edhe koreografia më e mira që ka e përmenda pak me dhe. Do më tonë, në gjdo festival, ku marëm pjesë, ne jemi sigur se një çmim nuk na ikë. Koreografia më e mirë nuk na ikë. Por shkojmë, në rrasë jemi të pregadit, vëse për me qenë ansambli më e mirë, du t'i kishë edhe segmentet e tjera, kishë për orkestër, këngëtar, e ho pasodhin do njëherë për shka kë, ja, angazhimeve tjera që i kanë profesionistët ansamblit tonë që miren me këtë profesion, me këngë dhe me instrumente që janë të angazhuar në shtadhe, në për mbrojme të ndryshme dhe në dasma nuk kanë mundësi të vinë në festivalet, atëre jemi të detyru në të qëkojmë në festivalet vetëm e vale. E dim si nuk në i koreografia, ma i një pa. Suera, cilat edhe Avniu, sigurisht, cilat kanë qenë disa nga vendet të cilat me shumë dëshirë dhe me vullnet, me ziprisni që të shkoni atje, po flasë për vende më të larta dhe në cilat keni kujtime shumë të bukura? Ne kemi uftuar në shumë festivale dhe se cili ka pas historinë vetë dhe se cili ka qenë më i mirë se tjetëri, por unë do të kisha vequar një festival që është mbajtur në Denizli, Pamukkale. Atje kemi kaluar shumë mirë. Dhe me zhipre që të shkoj apet atje. Avni? Po, tash, si që ta dhe Sojera, kemi pas shumë muktime, shumë festivale, po, do shta, mos shumë ditë ku kam qenë unë pjesë marës, do të kështë vequ një festival në Gjorgji. Aty, për mu, kanë me gjitha kushtet, më i mire dhe pjesëmarit më të mira. Ka dhe ndjesin më të veçanë prej gjithave. E tash dua si pik të fundit të përmende edhe organizimin që do e mbani nesër, përshka këtë 69 vjetorit që nga themelimi dhe egzistimi e ansamblit e Minduraku. Dua që pës juve se sa jeni përgaditur si valtar dhe sa jeni të emocionuar për pjesëmarit tuaj në këtë shfaqe që ju vete jep njësi ansambl. Ne jemi gjithmonë pregaditur shumë, pasi që kemi kryetarin dhe koreografin gjithmonë pregaditur. Ne kemi shumë emocione, pasi që ne do të përfaqësojmë Mindurakun në sheshin Filipi i dytë. Dhe... Sigurisht në besin më të veçanta, kur performon në vendin tënë, para publiku tënde dhe me një koncert tuajen. Avni, sa valet do të interpretoni? Po tash, si dhe që... Ndo shtatë pësë koreografin. Po tash, bile edhe një orë, ndo shta kemi edhe provën e fundit tash. Generale. Po, generale, për nesër. Edhe kryetari ju tregu më mirë për ato pikat. Po, si ndihesht për pjesëmarje në nesër? Sa je përgaditur personalisht? Personalisht, shumë i përgadit, po më mirë nesër. Fletë me vepra. Atër nga të regoni, zotri Fadil, në lidhje me organizimin që do mbajt nesër, që edhe publiku të mund të informohet dhe se jo të vinë dhe të kalojnë një mbrëmjet bukurat. Po, paketë, fanë deri. Pra, nesër, kjoj organizimi koncertit
është bë me qëllim që sado kudo dikush ndoshta e ka në harre se Duraku e Mindraku përmendet, por ja sa vite ekziston kjo ansambël. Bëj me di sado kudo të shkon vesh në syt të çdo spektatori dhe çdo shqiptari që 69 vite kaluan. Pile dje postova në Facebook një shadravan me ujë ishte kaluan këto 69 vite, sikur ki ujë që po rrjedh. I pastër, me gjitha i pastër. Ashtu sikur ka qenë kontributi i gjitha gjeneratave që kanë kaluar në Emin Durak, gjithë kryetarëve kryesive që kanë kontribuar në këtë Emin Durak. Pra, edhe ky koncert është një në shenjë të një të them të shumë sukseseve që kemi pas ne, të shumë aktiviteteve si ansambël edhe ta rëmbullaksojmë me një koncert, sepse ne kemi suksese në përmendëm pak më herët në Kosovë, në Shqipëri, në vende të huaja të ndryshme me suksese shumë të mëdha dhe ato suksese ne të rumbullaksojmë përmes këtij koncerti që nesër do të organizohet. Thjesht duhet të falenderoj për këtë organizim që kryekëput ndihmën kryesore, financiare ose teknike organizative e ka qyteti i Shkupit. Kush do të marr pjesë në koncertin e që do të mbahet nesër? Çfarë pika artistike do të ketë? Po, nesër koncerti i ansamblit Emin Duraku do të jetë i larmishëm. Ashtu siç është edhe aktiviteti ose programi brenda për brenda në ansamblin tonë. Pra, këtu do të fillojnë me një koreografi nga më të rinj. Tre grupe të valltarëve do të prezantojnë paraqitjen nesër. Grupi i tretë, që janë më të rinj, do të paraqiten me koreografin që para 10 viteve ishte si premier në 60 vjetorin e ansamblit tonë. Ishte premier valja nga trevat e Shkupit. Pastaj grupi i dytë do të paraqitet me një valle kolazh, kemi përfshirë një kolazh nga gjitha zonat shqiptare, edhe të Maqedonisë, edhe të Kosovës, Shqipërisë, ata janë do ta paraqesin koreografin e dytë, kurse grupi i parë do të prezantojnë dy koreografi. Njëra do të jetë vallja librazhdi që pak më herët e fëmit në programin e ndrimit motmotove e kemi xhiru në televizionin Shenja aty edhe ku punoj unë me emisionin Konakut, por me vallën e librazhdit do të paraqitemi nesër edhe një koreografi që ne tash në ora 7:19 kemi prova, ende s'kam vendosur se cila do të jetë koreografia tjetër, por aty për aty do të vendosim edhe cila është më së miri të paraqitet. Po, di që do të ketë edhe këngëtar tjerë që do të. Po, atë ndeshta të ndërlidhem, përveç koreografive, përveç valleve, grupeve të ansamblit ton do të kemi këtu edhe një program me folklorik që folklori jon është i begatshëm. Emin Duraku gjithëherë ka qenë një orë me folklor. Edhe këtu punën e palodhshme e bën profesionisti, duajeni ose rapsodi i njohur i Republikës së Maqedonisë që është nga Buzëllakova dhe është antar i kryesisë Emin Durakut, është Feti Jakupi ose të njohuri si vëllezrit Jakupi, ai ka punuar disa muaj me këtë trup folklorike dhe të paraqitet me një potpuri dikun 12 minutësh jashtëzakonisht këngë të përzgjedhura. Sigurisht që do të këndojnë edhe fëmijët e tyre, afizja dhe edhe shpëtimi, pastaj kuptohet edhe vet vëllezrit Jakupi. Këtu në përmbyllet pjesa folklorike. Tash do të kemi edhe pjesa me këngës popullore, ku në ansamblin ton është udhëheqës artistik i njohuri profesionisti, klarinetisti, them Agim Hajrullahu ose i njohuri si Agim Band e kemi në ansambël, ata do të jenë me orkestër aty nesër, edhe do të përcillen gjithë ata këngëtar përmes këtij orkestri me do të thonë këngëtar, sikur që janë Enesi, Enes Eferi, Aziz Murati, Zana Paloj, antar të këngëtar të ansamblit ton, Lumturia Xhami, Lindita Porellku, në rast se s'kam harruar diçka, kemi musafir nga Shqipëria, Albana Mesuli, po do të jetë një program i jashtëzakonisht i larmishëm për nesër, kështu që unë me të vërtetë do ta shfrytëzoj rastin përmes ekranit televiziv që është jashtëzakonisht i shikuar emisioni juaj që nesër për ora 19 në te sheshi Filipi i dytë që thot ose ndarja përmes qarshisë dhe urës gurit në mes aty ku ka qenë stacioni i autobusave vjetri, aty edhe do të organizohet ky koncert, domethënë në ambient të hapur. Në ambient të hapur. Cila do ishte thirrja juaj si valltar drejt gjithë teleshikuesve dhe diçka të cilën dëshironi ta thoni për në fund për gjithë teleshikuesit tanë? Unë kisha desh ti thras të gjithë, vinë të nga shikojnë, dhe të knaqen, dhe të knaqen, dhe valzojmë së bashku, të knojmë së bashku. Pa,
A vini ndoshta ndonjë thirrje, ndonjë mesazh për të sensibilizuar të rinjt të kyçen në ansamble, çfarë do i thoja? Po, më kyç në ansambl është një punë e madhe, një punë e mirë. Unë jam, si që cek edhe kryetari, jam i udhëheqës si di grupeve, djemt. Edhe, kur punoj me ta, është knatësi, edhe ato ndjenë knatësi. Po, edhe është një punë e madhe, sepse prezentojmë vlerat kombëtare tona. Edhe, dhe kësha bo ftesë, nëse dojnë të miren me artë, me kulturë, e të kyqin ansambl, ose në ansamblin e Mindërakëve. Ju falemderoj shumë, ju falemderoj zotri Fadil, dhe ishte knatësi t'ju kemi sot këtu në emision, për të ndarë diçka edhe me teleshikueset për këtë organizim që pëmbohet dhe për të gjithë eksperiencën e ansamblit që nga filime e deri në funksionimin tash. Faleminderit edhe për juve, unë mendoj se pikat vizat shkurtra kemi prekë, edhe pse shumë nga nga ngjel pa u përmend, por do të kemi sigurisht rastet e tjera, dhe shto du të përmendit se kjo ishte monografia e ansamblit kërë kishim 60 vjetorin. 69 vite ne e se këtëmtojmë, por për 70 vjetor do tjetë një monografi e re dhe baj thirje gjithë antarëve, ish antarëve të ansamblit të Mindërakut, generatave të vjetra, që kam fotografi, që kam fotografi, që mos të hasim kritika pas taj pse une nuk isha, pse unë nuk isha, të vjetra që kanë qenë antarë të ansamblit të Mindërakut, letë vinë në selin, ansamblit të Mindërakut, letë sjelë në liris, sepse në monografin e 70 vjetorit, ata që kanë kontribu dhe që kanë donë një pak djerës, do të përfshinë atë monografisht të 70 vjetorit. Edhe njerë falimderit shumë për ftesën, shumë falimderit dhe gjithë shikus të përshëndesin. Falimderit shumë. Nesër të vinë, nesër në koncert. Po, u abëm të qartë, besoj që nuk do të mungojnë atje në një mbrëmje të bukur të organizuar nga ju për shkak të 69 vjetorit. Si që të cekëm, ishte knatësit ju kemë në studio dhe tani të lishkues të nderuar, do të shkëputemi për të rikëfirë më pas me diçka tjetër.